dhe mbi bazën e tina planit punës, inspektorët dalin teren, vizitojnë biznesat të cilat i kanë targetu në bazë sektorit, sektorit me rrezikshmëri më të lartë, siç është sektori ndërtimtarisë, prin, mande sektorët tjerë me radhë, ashtu si kemi të evidentum, dhe shkohet në vizita si pas planit, por në shpesh ndodhë që në vizita shkohet në bazë të ankesave. Dhe unë këtë vëtheksin të kërkesa ime në vazhdimësi që unë i bëjë punojnësve e të gjitha tyre që shkelen drejtat. Mujnë me ardhë dhe me paraqit rasën në inspektorat, qofë në zyret rajonale, qofë në qender, dhe inspektoratit shkan vetëm kur të merë një ankes ex-officio në rasën ku raportohet se ka shkelje të drejtave të punojnësve, ku nuk respektohet masat e sigurisë në punë. Natyrisht në kundër kur ne nuk kemi informacione, kur nuk kemi ankesa, ne kemi një plan që zbatojmë planin e punës me dinamikën që fare kemi para parë për tër vitin. Por është e pa mundër ne të jemi një ori për se cilën shkeli në se cilën vend punisht. është e pa mundër, logikisht është tjesht në komunësi. Dhe në momentu kër adresohen ankesat e punojnësve, unë mund të siguroj që nuk ka ankes që është në pritje. Dhe nuk ka ankes që se merë përgjigjen. Bashk nuk ka asë një ankes që mund të vanohen pak përshka këse... Ka ankesa, vazhdimisht ka ankesa. Tani statistikisht nuk e di për numër, po mund ta marrë atë, po ka numër të ankesave, numër i madh. Them 10.000 inspektime me këto kapacitete kemi bërë gjatë viteve që shkoi. Po shqiptohet analist, nuk duhet krenohet me atë që kemi bërë 2018-ën. Po shikohet i njëjti inspektorat, i njëjta trup inspektuese në vitin e kaluar gati është trefishi i inspektimeve. Dhe nuk e di jam dëgjuat kur e bëna prezantimin hyrës. Mbi 4.000 inspektime janë mbas kërkesave të përsëritur dhe mbas ankesave. Do thot ka është në rritje sipër kjo tjathirja ime që e bëj që punëtor duhet ta marrin guximin dhe ta denoncojnë. Po për mundet me hop edhe vendin e punës. Unë e marr me mend që mund me hop. Por për mua është më dhëmshme hop jetën e punëtor. Dhe nëse një ankesë rezulton me ruajtjen e një jetës një punëtorit, unë mendoj që javlim më shumë se me humbni vend punës. Për gjithë ne, dhe duhet të angazhohem gjithë. Dhe me ligjin e ri të punës, ne kemi nxjerr shumë dispozitë qartë, që nuk ka mujtë shumë letë një punëdhënës me largu një punëtor, vetëm se ka denoncu për drejtat e tina. Besoni nuk ka mujtë, nuk e dija keni një detaj me analizu lidhjen e marrëdhënies dhe shkputin e marrëdhënies kontraktuale punëdhënës punëmarrës me ligjin e ri, po qash kemi nxjerr dispozita qarta bashkë nuk e ka fort letë me largu nëse bën ankesë. Sikur që nuk ka mujtë me largu në nën lehon, atë vetëm për faktin që është lehona, ja, që është atë zonë dhe shkojnë pushim pleonis. Ne jemi ballafaqur që në këtë situatë, punëdhënës të tani kanë gjetë 1.000 një arsye për të larguar një nën, një motër, një bitë tonën, kërë ka kuptu që e shtazën, për mësë mja paguat të kontributet që duhet në bazë ligjit aktual. 1.000 arsye kanë gjetë, arsye vetëmi ka qenë vetëm se e shtazën. Dhe me ligjin e rritë punës, shumë bukur e kemi precizu shputjen dhe lidhën e marrëdhënieve kontraktuale, bashkë nuk ka mujtë letë me shputjen e marrëdhënieve punës, edhe nëse ai denoncon, edhe ai nëse kërkon drejtat me respektu. Të respektimi kontratave, tani ne dim që ka raste, jemi një ori, unë thëmë ku kam një ori, unë e deponoj edhe vetë, ku të më vjenë ankesa me emën e mbi emën, unë nuk jemi inspektor, unë e adresoj, pavarësisht që unë e drejtoj institucionin ku bën pjesë e inspektorate, unë e adresoj në inspektorate dhe në teren, inspektorate ka mandatën me shku me inspektuate. Dhe respektimi kontratave, ta në ku mund të adim ne, që nuk për respektor një kontrata, tje një motës medicionalin, teknikë medicionalin, së spjafron kushtet, kur nësa tu nuk raportohen. Po mund të ketë edhe forma anonime të raportimit, po me gjithat një duhet të kemi një mbulesë mrapa. Mund të kemi... Po është numri kujdestare, në forma gjithat... Në vazhdimisht po përpichim përmes kampanjan vidisuse mënyrat të latjan matë leta që punojnë së tonë, gjenë rrugën që mos a kena të frikë. Unë du me besue që është në ramje numri aty në pëndënzve të cilet edhepse janë vedeshëm që nuk i respektojnë drejtat e punëtorit, edhepse në një mënyrë mund tjenë vedeshëm që nuk i respektojnë masat të cilat kanë bëjmë me sigurin dhe shëndetën e punë, është numër fare vogël e tyre, por është në rritje numër atyre që realisht janë duke i plëcu këto kritere, realisht janë duke i respektu drejtat e punëtorëve, sepse është e dobishme për vetë biznesin e tyre. Gjoba, të falë për gjoba, po mre ka gjoba, po nuk është qëllimi me gjobi, qëllimi është sot, nuk shkon inspektorin të terren edhe atje si shkon në hyrje të një biznes e gjenë një parë regullëci dhe me shku gjopë. Ashtë një regullë, një kriterit që ratë përnojnë ata, ashtë me listë përcaktum dhe tyrat e tyre, ashtë masa cila ja praqet të fillimisht punëdhënësit, ashtë afati kohor që ratë duhet të përmbush ato brejtje të inspektoratëve, betëm pas për nëse nuk i përmbush brejtje të rekomandimet e inspektoratët, atë e pësën gjopë. Dhe i thamë drejtën që ka gjopë dhe të mira.
Edhe për punëdhënës. Ka raste kur janë gjobitur edhe punëmarrësit. Materiale për materiale. Tolla. Gjithë ato janë evidente.